Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, mirë se takomi edhe në edicionin sotëm të Info Lokale, cilin do e nisim me interpelancën në cilin u thirrëm Ush Radinaj për të përgjigjur rreth akuzave që boj bën ministrit të kabinetit të tij nga pakica sërbe Nenad Rikalo, por shefi i këtij fundit tha se varësi i tij është i pastër. Radinaj akuzoi ata që po thonë se janë dëshmitar të krimeve të Rikalos, mocioni për shkarkimin e tij nuk kaloi. U ftua në interpelancë për shkak të akuzave ndaj një vartësi të tij. Por, kryeministri Ramos Haradinaj po thot se ministri i kabinetit të tij nga radhët e pakicës serbe, Nenad Rikalo, është i pastër dhe nuk kreu krime kundër askujt. Ai tha se këtë ja vërtetuan edhe institucionet përgjegjëse për këto çështje. Në lidhje me kërkesën e parashtruar, sot ju informojmë se në databazën e Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës nuk evidentohet asnjë shënim apo rast që ka të bëjë me informacionet që po çakullojnë për personin Nenad Rikalo. Bile, kreu qeverisë, akuzoi ata të cilët thonë se janë dëshmitar të krimeve të ministrit Rikalo. Po qytetarët që po folin, ja kishin zonë banesën këtij mas luftës, edhe i kishin marrë dëpare për me alçu banesën. Nëse po doni bashkë me ju, s'jam avokati kërkuj. Pas interpelancës, grupi parlamentar i LDK-s propozoi mocion për shkarkimin e ministrit serb, por ai nuk mori votat e mjaftueshme. Nga 67 deputet sa ka votuar, pro janë shprehur 27 deputet, kundër 40, ndërsa një ka abstenuar. Në këtë seancë, deputeti i vetëvendosjes Dardan Molliçaj kërkoi nga qeveria e Kosovës që të ndërmarrë të gjitha hapat për zbardhjen e vdekjes së aktivistit të partisë së tij, Astrid Deharit. Lëvizja e vendosjes, aktivistë të saj, familja Dehari, qytetarët e Republikës Kosovës, presin veprim të menjëhershëm të kësaj qeverie për të zbavur një rast i cili është skandalëz dhe i cili nuk po merë epilogën e duhur për shkak se ka pas dhe ka ende qëllime politike mbra pasaj. E lidhur me këtë çështje, Haradina u shpreh se është e papranueshme kur një rast gjyqësor zgjatet kaq shumë dhe shtoi se qeveria e tij do të angazhohet që këto procese të marrin një epilog sa më shpejt. Pra, mocioni për ministrin serb Nenad Rikalo nuk kaloi në kuvend, do shohim vazhdim pjesë në momentet kur edhe është votuar. Votojmë tani. Faleminderit, është kryi votimi me elektronik, po kërkoj që deputetët që s'kenë sallë u futën prapë, t'i numroj sa janë nga vetëvendosish. Jo, janë në sprish punish. A, hu, ku e leme? Regjia për sërit edhe njerë, që kanë votuar 67 deputet, a plus, që është plus një? Aida, po, Aida pa kartel, 67. Për kanë votuar 26 deputet, plus Aida pa kartel, boj 27 deputet. Kundër kanë votuar 20 deputet, dhe një ka abstenua. Konstatoj që kuvendi nuk e miratoj tekstin e mocionit e propozuar nga grupi parlamentari Lidhës Demokratike të Kosovës në lidhje me akuzat publike të shfaqur andaj ministrit të bujqësisë, pyetarisë dhe zhvillimit rural Nenad Rikalo. Pra ishte grupi parlamentari Lidhës Demokratike të Kosovës ata që iniciuan mocionin për të shkarkuar ministrin Rikalo. Të shohim se si e ka arsyetuar këtë nga ky subjekt Abdulla Hoti. Deklarimi i ngutshëm i kryeministrit ishte më tepër shfaqësues. Ai ka zgjedhur të besojë më shumë deklaratave të ministrit të tij se sa
qytetarëve të një ndërtese të tërë. Ajo që është dashur të bëjë kryeministri është kërkesa e tij urgjente për hapje të hetimeve nga organet të rendit e jo deklarime të ngushtme shfaqësuese. Ajo që është dashur të bëjë kryeministri është shkarkimi i menjëhershëm i ministrit Rikallo deri në qartësimin e akuzave nga organet kompetente. Asnjëherë nga këto veprime nuk janë marrë nga kryeministri Radinaj. Të nderuar deputet, duke pas parasysh këtë situatë krijuar, Grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës në përputhje me nenin 44 paragrafi 4.d e rregullores kuvendit fton deputetët e kuvendit të Republikës së Kosovës që të votojnë mocionin si në vijim. Në 1, kryeministri më njëherë shkarkoi ministrin Rikallo. Në 2, institucionet kompetente në përputhje me ligjet në fuqi të hetojnë akuzat e ngritura nga ana banorëve të lagjes Dardania në Prishtinë ndaj ministrit Rikallo. Pasi dëgjuam Abdullah Hotin, i cili e arsyetoi kërkesën e Lidhjes Demokratike të Kosovës për të shkarkuar ministrin sërb ndaj ankesave të një bloku banesor që kanë adresuar drejt atij, do të shohim tani se çfarë tha vetë kryeministri Ramush Radinaj në lidhje me këtë çështje. Se po i ndëgjoj mendimet e gjithëve, faleminderit për mendimet edhe Glauk nëse bën me tyje. Shiqa, nëse e merë pozicionin tim mbrojtje, të zotit Rikallo, ki drejt me gjuku ashtu. Pozicionin im është pak ma i qartë, besoj. Shpjegova procesin, si e kom tajtu këtë temë dhe risat. Nëse ti thu mbrojtje dhe po e mbroj, nështë a je ka prejudikon. Se të kemë vuna mbrojtjet një njari, ose... Unë ju kësha lutë, pa marë fashu, shka i thuni një tjeti si deputet. Rune substancën e asaj pëse kemi arë këto, se unë e këm pranu e dhanin logari para parlamentit, edhe një kosisht e kam respektu e sot kërkesën një grupi parlamentar për këtë temë. Pra është periodik, ose para gjukim është i, herë që me thonë që po mbrojmë këndo, kush do qoftë. Edhe ka dhe shumë ma shumë elemente që në obligojnë me shku për i hafin hapë, e pëse po thonë për i hafin hapë? Që thëmë dhejten, une kom qenë një proces gjysor, Glauk, kom pas dëshmitarë të rajshëm shumë. Besoni kom pas, edhe disa për ty në jo vishtë komësive tjera. Edhe për këtë arsye, ju kësha lutë, tash mujmë na me kalu në janë e tapë tjetër, jo gjithkohën kështu. Edhe e kuptoj edhe proces, jo, nuk ka një dhe e funë, po kom qenë, po une s'ka marë, pra ta më falni. Unë jam vesh në funksion të një bashkëbisedimi me deputetet edhe si do që ju duke diskutimin e i tjetrit, me ndaj se qeveria sot jo vetëm që i ka respektu kërkesën për interpellancë, por është e gatshëm me respektu në vazhdimësi çdo obligim që i del edhe në këtë temë dhe në tema tjera. Edhe nga lëvizjeve të vendosje dhe në opinionin e tyre në lidhje me këtë çështje, do të ndjekim bashkë një deklaratë nga Albin Kurti. Ne e dim që marveshja Thoqi Daçiç e vitit 2013 dhe dakordimi për datën e zgjedhjeve me 3 nëntor të vitit 2013 aso kohë zgjedhje lokale, aty është formuar lista sërbë. Dialogu i Brukselit midis Thoqit dhe Daçiçit e pat formuar listën sërbë, se përpara ka qenë SLS-ja, aty pat formuar lista sërbë. Dhe sot nuk mund të presni që do të ketë minister në qeverinë e Republikës Kosovës i pa verifikuar, jo nga institucionet tona, po i pa verifikuar nga Vučić. E kure marrin ministrinë e bujqësisë, që është tetë rëndësishme, se bujqësia ka një element të sovranizimit, është marrëdhënia e njeriut me tokën. Edhe në fjalimin tim para prak, pa ta shpjeguar që pikërisht Qubirilovicin 25-ën bëhet ministri i bujqësisë. Reformat agrare, kolonializmi, krejtën të lidhën me Ministrinë e Bujqësis, edhe me sektorin e bujqësis. Kë nuk ka mundur tjetë i pa verifikuar, pra ndaj unë them sot që kë me të vërtet është i verifikuar, për jo për i nesh, është i verifikuar për i Beogradit. Dhe për ta vërtetuar një gjithë t'il, është edhe fakti që nëse zgaboj, është i vetëmi minister i cili abstenoj për programin qeverisës. Kë nuk e kam bështetur programin qeverisës të kërministrit Haradinaj. Çka do thot kjo? Kjo do thot që kjo ka një mbështetje shumë fuqishme. Kjo ka një mbështetje shumë fuqishme.
ky e ka luksin, ky e ka komoditetin që të qëndrojnë qeveri edhe kurse aprovon programin e qeverisë. Kuptoni? Prandaj, unë besoj që është domosdoshme që të zhvillohen hulumtimet edhe të bëhen hetimet dhe është e pa drejt që në emër të asoj se janë dënuar shumë pak serb në Kosovë për krimet e luftës, tash të thuhet që shqiptarët kanë një far predispozite që t'i fajsojnë të gjithë serbët, rrjedhimisht asnjë serb nuk është fajtor. Në seancën e sotme të Kuvendit Republikës Kosovës nga pyetjet e parlamentare, kishte debate edhe për një çështje tjetër, madje edhe goxhat nxehtë, një i tillë ishte ndërmjet deputetëve, ndërmjet Hikmet Bajramit nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Xhavit Halitit nga PDK-ja. Kam qenë ministresh, ligjet o dasht me aprovu kë parlament. Osh dasht me aprovu Ke qenë ministresh, përgjegjësia është e jotja. Nëse unë do të isha minister, me siguri se do të baja përgjegjësi. Jo, mos falë në shumës. Mos falë se ti unë e mëj me të kakuzu të ju, ti mus mundësh. Se s'kom pas kur gjo kur në dorë, saj për këta saj, pra naj, ki kujdes, s'ka nevoj me akuzu pa fakte. Unë jam interesum me ditë, pse se keni kontrolu qarkullimin e naftës së keqe në Kosovë dhe kontrabandës e naftës në Kosovë. Ka qenë detyre jotja. Të lutem, Zoti Beqaj, kumët Zoti Beqaj, Zoti Hamza, e ka pyetjen për Zotin Hamza, vazhdani. Zoti Haliti, unë jam përgjegjës për çdo minutë që kam qenë ministre e tregtisë dhe industrisë. Kontrabanda kontrolohet nga doganat, njerës të juj i kanë udhëheqë doganat me vite dhe ju dini kush ka bo kontraband, edhe në gjepat e kujt kanë rjedhë parat nga kontrabanda. Të njëjtit po kthehen institucione prapë. Kështu që mos akuzoni, unë kam kalu cilësinë e naftës nga operatorët privat tek doganat e Kosovës, tek institucionet, pasi që i kemi çkapa tu. Kështu që tash po filloj me pytjen. Atër pas ke qenë bashkëpunim me doganin, me qenë se dogana është i jotja. Me doganat të qkapne. Doganat pasi që i kemi qkap. Pasi që i kemi qkap. Ministri Financave i ka qkap doganat. Pas kem bashkëpunu unë e ti bashkë. Në fakt, unë e kurs të kom qenë asë ministri, asë kom kërku naj njerë në mabur personalisht. Nuk i drejtë po komente. Absolut, ki drejtë po komente. Je deputet si kur unë e me. Me ata që i kem da pazarët qiti. Absolut, nuk unë da asë një pazarë. Jam e pastër, kur doni, akuzoni, janë institucionet që anë atje. Nuk është e vërtit. Kështu që dhjet, në Kosovë dhjet kush bën kontrabandë. Edhe një tem tjetër që nxiti debat në Kuvendin e Kosovës ishte çështja e liberalizimit të vizave. Do ndjekim tani bashkë se çfarë i than njëri tjetrit deputetëve të vendosjes Dardan Molliçaj si dhe kryeministri Ramush Radinaj. Zoti kryeminist, në njërin nga tubimet të juaja me shtetëtar keni theksuar se liberalizimi i vizave do të përshpejtohet me formimin e komisionit për demarkacion, i cili tashmë edhe ka ndodhur. Dhe keni thënë saktësisht, unë nuk shoh për ju më gjatë se 3 muaj nga momenti i nisjes së punës për liberalizim. Pra, 3 muaj prej që fillon qeveria e Republikës Kosovës. A mund të tregoni se a mund të qëndroni këti zotimi për liberalizim vizav, se si pas pikpamjes time nuk është e mundshme edhe nëse ecim në ato afate për cilat këndi fol, apo deklarimet e fundit që një të i bo kanë të bëjmë prapë vetëm me qështje elektorale sepse emin zgjede lokale. A do të kërkoni falin këtë kuvend nëse liberalizimi vizav nuk bëhet në brana 3 muajve, ashtu që është keni premtu dhe po premtoni prapë. Kryeministër, fjala për ju, po. Kështu është gjendja, të tëtë kufiri është në qakorëve në kullë, është edhe kamë në vetë, edhe është temë që Kosova e dinë duhet një komisioneri me i kry procedurat që i takojnë me vërtetu këte. Liberalizimi vizave është temë që është ndërlidhë me përpos reformave në nëndëllicë, qëroni ose në korupcionit
reforma e tjera administrative që janë përfshi në MSA, po që janë gjerë në agendën reformuse evropiane, ndryshe thonë era, shkurtimisht, ka 22 veprime. Ne mund të jemi ma vonë me demarkacionin, pra mund të vënohëm, mund të mos ta kemi zhidin, përshka këse Kosova si ka 2/3 për versionin e tashëm, dë votës. Pra, kjo temë mund të qalojmë për është në proces. Pra, ka fillu një proces i kësaj teme. Ndërsa mund të avancoj ma shumë në mësan. Nëse mësaja edhe detyrat që kanë dalë jenë ma të avancume, mund të mjafton kjo, pra mundet në këtë kohë, për një vlerësim pozitiv për liberalizim vizave. Koha për 3 muajsh, për tema që i kom qekë për të dyja, është ende opcionale, një vonesë është shkaktua dhe me vonesën e krimit të tensioneve. Pra, vonesa 2 mujore, ose sa ka ndohë 3, dhe kjo ngeqe e ka shkaktua dhe një vonesë. Mirë po, është opcionale, pra për thomë është opcionale ende që na fatë këtilë kohor me arë përgjigja për liberalizim. Kemi bo përpjekje në këtë kohë që kemë fillu, që pra pëthojmë se karta jonë me fitu liberalizimin është agenda evropiane e Kosovës, ose edhe Ministrja tani e integrimeve, edhe nikosisht takimet ndërministrore, edhe me gjitha delegacionet tjera janë intenzive në zbatim, për përdorim formulen që kemë përdorë dikur për standardet për Kosovën, pra jemi intenzive në zbatim të këtyre. Nëse duhet me kërku falje për një të parritur, edhe e bëj, mirë po, ende ma i shpresi do të marim lajmin e duhur. Në seancën e sotme të Kuvendit Kosovës, pjesë ka qenë edhe deputeti i ri nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, zotri Andin Hoti, cilin e kemi në studio, dhe vetëm pas pak do të flasim për të, mirë se keni ardhë, po ashtu edhe për fjalimin e tij të parë që e ka bërë sot në Kuvendin e Kosovës, por nikosisht njëherë do të vazhdojmë edhe me disa informacionet të tjera që të rikthejmë më pas tek biseda në studio. Në mbledhjen e sotme të qeverisë është folur për demarkacionin. Shefi Ramush Radina i ka thënë se komisioni duhet të filloj punën e tij. Aty u foli edhe për Trepçën, ku përfaqësuesit e serbëve në ekzekutiv e kundërshtuan edhe një herë ligjin për të. Qeveria e Kosovës ka mbajtur mbledhjen e 6 të saj. Këto kryeministri Ramush Radina i fillimisht nxorri në votim vendimin për rishikimin e punës së komisionit të kaluar për shënimin e kufirit me malin e zi. Komisioni shtetëror për shënimin dhe mirëmbajtjen e kufijit shtetëror do të përgatisë raportin për të gjeturat dhe rekomandimet me këtë proces brenda afatit optimal. Haradina informoi kabinetin qeveritar për nevojat që ka kombinati Trepça, por kundërshtime në këtë pikë kanë partnerët e koalicionit. Vazhdojmë të kundërshtojmë ligjin për Trepçën dhe shfrytëzoj këtë rast që edhe njëherë të shfaq mundësinë e bashkëpunimit më të mirë të asaj që është në interes të të gjithëve, e më së shumti atyre që punojnë aty, pra punëtorve të Trepçës në veri. E bashkëpunim u ofroi kryeministri i vendit. Ky është një proces që ka fillu, po që do të zgjatë në kohë, edhe ne jemi të hapur për diskutimet vazhdushme në këtë temë. E në këtë mbledhje të ekzekutivit punë gjatë e madhe pati Ministri i Drejtësisë Abelar Tahiri, a i paraqiti për aprovim projekt ligjin për parandalimin e konfliktit e interesit, dokument ku i tërhequr më parë nga kuvendi nga ana e qeverisë. Institucioneve kompetente po ju ofrojmë legislacion adekuat në mënyrë që puna atyre të jetë sa më efikase dhe efektive në drejtim të parandalimit dhe luftimit të dukurive negative veç mas korupcionit. E Ministria e Integrimeve pati një porosi për kolegët të saj. Ju ftoj për një vëmendje të shtuar dhe planifikim realist, pra mos të përkushtohemi për veprime të cilat pastaj nuk mund t'i përmbushim dhe të pranojmë kritika. Hoxha këto komente i bëri kur njoftoi kabinetin qeveritar lidhur me procesin e rishikimit të programit kombëtar për zbatimin e MSA-s.
Presidenti i Republikës Kosovës, Hashim Thaçi, është prit në një takim të veçantë sot nga drejtori i CIA, Mike Pompeo. Temë kryesore këtij takimi është roli i Kosovës në luftën kundër terrorizmit. Në këtë aspekt, bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara ka dhënë rezultate konkrete dhe ky bashkëpunim vetëm sa do të intensifikohet në të ardhmen. Kosova mbetet e përkushtuar në luftën kundër terrorizmit dhe po jep kontributin e vet në forcimin e paqes dhe stabilitetit në rajon, si dhe më gjerë ka thënë kështu Thaçi. Dy zëvendës kryeministra, Enver Hoxha i Kosovës dhe Bujar Osmani i Maqedonisë, zhvilluan në një takim përbashkët. Ata folën për bashkëpunimin mes dy vendeve dhe për mundësinë e zhvillimit të një mbledhje të përbashkët në mes dy qeverive. E takoi për herë të parë homologun e tij nga Maqedonia. Enver Hoxha i zëvendës kryeministër në qeverinë e Kosovës, pas takimit me Bujar Osmanin, zëvendës kryeministër në qeverinë e Maqedonisë, foli edhe për liderët serb. Gjatë paraqitjes para mediave, ai tha se liderët e atje shumë ishin propagandues të një qeverie që synonte spastrimin etnik në Kosovë. Vučić, i cili ka qenë mjeshtër i propagandës së Miloševićit, ai ka qenë ministër i informimit. Por mund ta bën edhe zoti Dačić, i cili ka qenë zëdhënës. Është pak absurde ti dëgjon sot ata që të flasin për Kosovën, ndërsa kryeministja Brnabić, ai person teknik në Serbi ku deklaratat e saj nuk i marrin shumë seriozisht, çfarë do që mund të shkruan Komisionit Evropian, për neve nuk çon ndonjë pesh. Ndërsa Osmani tha se në takimin me Hoxhain, ishin pajtuar që Kosova e Maqedonia të mbanin në mbledhje të përbashkët të qeverive e bashkëpunim mes universiteteve. Duhet rritje në bashkëpunim ndërmjet universiteteve, por edhe sa i takon problemeve me cilën ballafaqohet studentët kosovar në Maqedoni dhe kundërta. Ashtu që do jemi pjesë e këtyre temave dhe pikërisht kjo është ideja e thellimit të bashkëpunimit. Në konferencë u tha se ata kishin diskutuar që të bëhen edhe lehtësira në procesin e kalimit të kufirit në mes dyja shteteve, e po ashtu mundësinë e krijimit të pikave të përbashkëta doganore. Edhe një herë, vetëm pas pak do të jemi në studio me deputetin Andin Hoti nga Partia Demokratike e Kosovës. Para se të fillojmë bisedën, do të shkputemi për disa momente marketing. Kthehemi në studio të emisionit Info Lokale dhe siç ju paralajmëruam, mysafir i imi sot është Andin Hoti, deputet i Republikës Kosovës nga radhët e PDK-s, nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, por një herë është nga deputetët më të rinj, është hera e parë mandati i tij i parë që ka marrë në kuvendin e Kosovës. Se njëkohësisht kemi kënaqësinë dhe kemi edhe nderin, padyshim që sot është edhe paraqitja e tij e parë në ndonjë emision televiziv në televizionet nacionale. Mirë se keni ardhur. Ishte herë e parë sot që në fakt edhe mbajtët një fjalim në kuvendin e Kosovës. Si është ndjenja të jesh deputet i ri në parlament, në një kohë si që është kjo e tanishmja, si dhe momenti do të thotë se si e përjetuat deklaratën, deklarimin tuaj të parë në kuvend? Në radhë parë, faleminderit për ftesën që më qenë pjesë e misionit Info Lokale. Përshëndes edhe gjithë qytetarët e Kosovës dhe teleshikuesit tuaj. Të thëmë drejtën, jo vetëm sot, po herën e parë, kërë kom hinë se anës të parlamentit të Kosovës, jem njërësit, kom pas emocione, nuk e tu me ndu që kom e u habit edhe kom e u kompleksu prej nivellit akademik dhe nivellit debatit që kam e ndodhë aty brenda. Fatkesisht pak jem dëshpru. Jo me gjithë, normal, shumica deputetve edhe janë të tilë, janë të nivellit të tilë, po me disa prej tyne që ashtu që shë thashë dhe sot në fjalimin tim që nuk fokusohëm në agenda cilat janë interes qytetarit, po në debate personale, në debate inate personale dhe inate të partive politike. Si hera parë në foltore të seancës, normal që këmë pasë emocion edhe ka qenë një ndjenje veçantë për shkak se kur del në foltore të parlamentit duesh me ditë që ka po folë se jetu i përfaqësu, unë për vetim të i përfaqësu mbi 14.000 qytetarë që më kanë votu, për dhe ata që së më kanë votu. Po, besoj që e këmë kalu mirë. Po, pa dyshim.
Ti është deputet në Kuvendin e Kosovës, natyrisht ka peshë madhe marë parasysh përgjegjësit që keni marë ndaj votuesve tuaj dhe qytetarve të Kosovës, por njëkohësisht ju e keni edhe një peshë goxha më të veçantë dhe më të madhe që e mbajnë në supët e juaja, marë parasysh që jeni i biri i një veprimtari të madh të çështjes kombëtare, siç ka qenë baba juaj Ukshin Hoti. Si e shihni ju këtë, do të thotë si përfaqësues i popullit, por edhe me një peshë më shumë? Faktikisht, e këmë thonë edhe disa herë, Ukshin Hoti është baba im, edhe normal që e mbaj një përgjegjësi, e këmë mbaj gjithmonë, prej fëminisë, vetëm të sot, më është dash gjithmonë me u kujdes për sjelljet e mia, më është dash më kujdes gjithmonë për, me pas përgjegjësi më të mëdha se sa normale si një i ri. Në Parlament Kosovës, kur jam hy, në fushat, kur jam hy, qenëri djali Ukshin Hotit normal që më kanë ndihmu shumë, prandaj edhe kjo do të jetë një barë shtesë për mu që do të mundohem me përgjegjësi të madhe, do të mundohem në që mënyrë më të mirë ta përfaqësoj vetë vetën, ta përfaqësoj prindin, babin, edhe ti përfaqësoj qytetarët parlament. E pikrisht, ndoshta, me qenë se jemi të ky muhabet, ndoshta ka qenë edhe fjalia juaj, që keni thënë që ka qenë goxha e vështirë, për ju që të votoni qeverinë me ministrat të sërbë brenda saj. Ti apet t'i kthejmë edhe njëherë kësaj deklaratet tuaj. Po, faktikisht herën e parë kur është votu qeveria dhe kuvendi, nuk është vërejt, po herën e parë nuk e kumë votu nën kryetarën e parlamentit, që të ishke nga radhët e listës sërbë, po, mandej pas në tentimit të dytë e kumë votu, përshkak që herën e parë më kapën emocionet dhe emocionet në parlament normal nuk kanë vend dhe nuk doja ta bllokoja edhe më tutje qeverinë e Kosovës dhe parlamentin e Kosovës, tu e di që veç jem shumë vonë. Edhe për ministrin Rikallo, unë asun as kërkush në parlament e Kosovës nuk ka qenë ngjarje për këto akuza që sot i bohen, po qenërit nga komuniteti sërb, edhe pse nuk kam kurrë kundër komunitetit sërb, mirë po përshkak të historistin familjare, përshkak të babi tim, unë e thashë dhe sëtë në parlament, për derisa ata nuk ndihen keqë që ka kanë bohë në Kosovë, për derisa ata nuk janë vetë të interesumë që të bashkjetojnë me neve, për mu nuk u kanë e letë. E komë votu për hirë të proceseve të qeverisë, për hirë të qytetarëve të Kosovës, për jo me knasi. Me qenë se në betëm të këqeshtja Rikallon e pa më dhe votimin që është bërë sot në Kuvendin e Kosovës, ku nuk kaloj një mocion në kundër ti, për hirë të shikuesve, do të doja që t'ja për një informacion të shkurtër që gjatë ditës, kur në Kuvendin e Kosovës vazhdojnë dhe diskutimi rreth dyshimeve për ministrin Nenad Rikallo, Kran Kosova ka bërë përpjekje që të vizitoj banorët e lagjës Dardanien, fakti ka vizituar, por ka bërë përpjekje që të marë nga ta edhe ndonjë deklarat rreth asaj që ata në fakt vetë kanë qenë të parët që kanë iniciuar akuza ndaj ministrit Rikallo. Nuk kanë qenë në gjendje që t'japin deklarata publike prapa kamerave, i kanë thënë në televizionit që nuk po duan me një farë forme që të vëjnë therë në këmbën e shnosh, por ka pas edhe disa prej tyre cilët kanë thënë që nuk po duan të pengojnë hetimet e prokurorisë lidur me këtë çështje. Tani kanë frikë se mund të dalë ndonjë problem, veç pse kanë deklaruar publikisht, siç kanë thënë ata, të vërtetën për ministrin Rikallo, ndërsa në banesën se ku ka jetuar Rikallo, nuk është lemruar askusht. Kjo është sa i përket banorëve të lagjës së Dardania, aty edhe ku ka fillet këto akuza ndaj Rikallos. Por, megjithatë, ju jeni deklaruar që përderisa nuk ka ndonjë argument, si që ka thënë edhe kryeministri Haradinaj, ndaj këti ministri, nuk e votoni rrëzimin e ti. Faktikisht, unë nuk kam dashtë me që fajsu Rikallën, është të thashtë edhe në parlament uroj që të mos kemë keqë kuptu. Unë i inkurajoj qytetarët e asaj pjesët të Dardanisë që me dalë dhe me depunu akuza në prokurori, nuk e dija ka mbo dheri tash, po në bastë asaj që ka thonë prokurori Rëmnezi, aji e ka ngrit një akus në bastë deklarimeve të media. Unë inkurajoj ata, sepse nuk ka qka me pas frikë aty, nuk ka qka me ju dalë problem aty.
kem shtetin e Kosovës, e kem Republikën tonë, kem institucionet e sigurisë tona, dhe ata janë të mbrojtur nga çdo anë, nuk kanë pse me u frigu, kështu që inkurajoj që ata me dalë edhe me deponu akuzën e tyne kundrejt Rikallës. Edhe besoj shumë dhe i garantoj që edhe kryeministri Romush Hadinaj i thash edhe në parlament që ne kemi bisedu pak a shumë me to me një dalsin që kanë qenë. Do ta kenë mbështetjen edhe të ti, ata. Po kryeministri Hadinaj nuk mendoj që mundet me shkarku dikon vetëm se në rrjetin social Facebook ose në media akuzon një ministër se ka bënë krim pa pas asnjë fakt. Kështu që në inkurajoj që ata me dalë me deponu akuzat në prokurori. Ju personalisht, kujt i besoni? Lidhur me këtë çështje? Nuk e di. Unë i besoj qytetarëve të Kosovës shumë. Uroj të mos jetë në agjent politike kjo. Uroj shumë të mos jetë në agjent politike, mirë po ne kemi institucionet janë ligjore, duhet thjesht të ndjekim edhe të respektojmë ato. Mirë, në fakt, në Kuvendin e Kosovës është diskutuar edhe për disa tema tjera, madje plasi debati edhe rreth çështjeve të tjera të cilat i dëgjuam, por do të flasim pak ne edhe për disa gjëra tjera jashtë Kuvendit të Republikës Kosovës, por natyrisht ku me një formë ose tjetër bëni pjesë edhe ju, në bëhet fjalë për fushatën elektorale, tashmë kemi hyrë në ndoshta mesin e fushatës elektorale, kur edhe në për të gjitha komunat e Kosovës, edhe nga jo nga viniu, të gjithë antarët të subjekteve politike po merën me këtë fushatë. Jeni i kyçur edhe ju në fushatën e PDK-s? Po, faktikisht bazën kryesore, unë vi prej anës Rauvecit për i Krushës Madhe, edhe fokusin kryesore kom atje në komunën Rauvecit. Mirë po, edhe si deputet, edhe si zaven sekretari rinis në këtë rast të Partisë Demokratike të Kosovës, më karo me qenë në qytetet e tjera. Në të këmë qenë në Kamenic, në Pej, në Gjilan, në Ferizaj. Po, fokusin kryesore kam në komunë të Rauvecit, po jo. Kur shkoni në për komunat e tjera, cila është mështetja e qytetarëve që e kanë dajush personalisht? Ndaj me e që andin. Po. Ndaj me e që andin, me ndoj që është shumë mirë. Unë jam hala deputet i ri dhe nuk më pas rastin me bona i gabe, me uroj, mështë ta kem rastin kur. Edhe ndaj me e edhe si andin, po dhe ndaj me e si djali u këshinit, që e thashat maherët, është një respekt që e gëzojnë, edhe më ndi mirë kjo. E me ndonin do një herë që pas këti mandati që do të vijet tani, do të thotë janë 4 vjetë të cilët do të qeverisin kryetarët që do zidhen në zjedhe lokale, që një ditë tjeni kryetarë i komunës Rauvecit? Unë me ndoj për momentin që vetëm me kry përgjësin që e kom marë të i qytetarëve të Kosovës, me ndjek agendën politike në Parlament të Kosovës, do të thotë me marë me ligjit që kanë interes qytetarët, mirë po nuk preashtohet asë një mundësi. Nuk e di për në maska të rjetë, nuk e kom mendu që ka të të bëjë. Po flasim tani, me qenë se është kandidati, është i Partisë Demokratike Kosovës tani, po flasë për mandatin e arshëm, do shta pas këti që do të vije. Në betë të shijet, do shta edhe dhe ju kemi në atë kohë si kandidat për kryetar të kësaj komune. Ju si deputet i ri, nuk keni i vetëm, do të të në Kuvendin e Kosovës, këtë mandat të parlamentit kanë hyrë edhe disa deputet të tjerë të ri. Si e bëni dalimin, apo si i shihë një krasimin e deputetve më të vjetër, që i keni parë vazhdimisht edhe në për televizion, edhe kësaj gjenerate të rejtë, tashmë i është bashkangjitur deputetve. Faleminderit, po, përveç Partinë Demokratike të Kosovës, janë disa të ri, përveç që janë edhe në partitë politike tjera. Unë kam shumë respekt edhe për deputet e vjetër që janë aty, dhe kam përvojt madhe në institucionin e parlamentit. Mirë po, ne si deputet të ri, po tentojmë me pru një frymë tre në parlament, prej dalim për asaj që ka qenë mandatin e kalumë, sidomos. E thashtë edhe në fjalimin tim maherët në parlament që banaliteti, gjua ashpër edhe debatet që nuk janë të interes qytetarët, nuk janë të mirë qytetarët, që në interes mund të qenë, mund të jenë atraktive, po janë të mirë tyne, nuk duhet me pas vendë më në Parlament Kosovës. Edhe bashkë me deputetë e ri, spoku me këta të Partisë Demokratike të Kosovës, po tentojmë që këtë frymin e re, edhe po tentojmë bashkë që rininë e Kosovës, e cila për mendimin tam është shumë keqë, rininës Kosovës mos të shohim si vetëm të ardhmet vendit, po si tash me vendit. Të shohim si një rini që mundet me marrë vendime edhe në parlament edhe në qeveritë Kosovës. Do t'jeni zë kritikues
edhe nëse këtë gju cilën po e kritikoni, mund të bëjnë edhe deputet nga subjekti juaj, apo edhe koalicioni juaj që keni. Pa tjetër, nuk bëj dalim, nuk sot të tashtë në parlament, ju nuk ju drejtova vetëm partijë opozitore, ju drejtova Partisë Demokratike të Kosovës, edhe AKS, edhe NISP-s, cilën tash jemi vetëm në koalicion. Do të jem zoj kritikues i gjithë atyre që përdorin sidomos gjuhë të tilla banaliteti. Mirë, faleminderit. Atëherë të flasim pak edhe për karrierën tuaj, në fakt për ambicet e tuaja personale, aktualisht jeni deputet i Kuvendit të Kosovës dhe natyrisht që mbani përgjegjësi për votuesit tuaj dhe do të jeni zëri i tyre në Kuvend. Por keni menduar ndonjëherë se si mund të jetë e ardhmja juaj? Unë e prej ka pak a shumë edhe kandidaturën e mundshme për kryetar të Rahovezit, por mund të ketë edhe shumë gjëra të tjera. Po, unë thash për momentin jam i fokusuar që me mbajt me përgjegjësi ato që më kanë dhënë. Hymjen tam në parlament unë kam ditë pak a shumë edhe si obligim për shkak të kalumës time, për shkak të historisë familjare. Edhe tarmën time është shumë politikë. Nuk mendoj që do dal më prej politikës. Kum pas kohë vështirë me bind veten me hin politikë, sepse dim që jemi në një gjendje jo fort favorshme për politikan. Jam hi këtu që me jap kontributin tim sa do që muj në interes të qytetarit, ku do që është ai, dhe mendoj që edhe mandatin arshëm, në rast e qytetari i Kosovës, në rast e qytetari i Rahovecit e kërkën që unë t'jem atje, unë do t'jem atje, ose në rast e qytetari i Kosovës, sepse ne kem 4 vjetë kohë dhe unë nuk e kom njetë me najmë parlament 4 vjetë, e kom njetë me shku me vizitu qytetarin këto 4 vjetë, me qenë me to bashkë. Dhe ku do që ata kërkojnë, unë atje ku me qenë. Që më pas t'jeni zëri i tyre brenda institucionëve, brenda kuvendit. Parlament. Për ata cilët, me gjasë, një pjesë e madhe e popullit edhe ju një, por për ata cilët edhe ndoshta nuk ju njohen, qëfar ka brandini para se të vendosit që t'i hyjë politikës? Kom punu që 9 vite në Ministrit Integrimit Europian. Para sa i kom punu edhe një kohë të shkurt në gazetën Info Press në atë kohë ka qenë, dhe një kohë shkur kam qenë edhe jashtë vendit, në Zvicër. Në kohë të luftë, para luftës, më kam qenë në fshatë. Pse, tash, ndoshta, kjo gjë është bërë edhe ma herët, por gjithmonë për ata cilët ndoshta paka shumë nuk ju njohen, pse ka qenë pikrisht Partia Demokratike e Kosovës që keni zgjedhur ju që të nisni rrugtimin tuaj politik dhe jo ndonjë subjekt tjetër? Marë parasysh e besoj që gjithë ju kanë dashur të ju ofrojnë nga të vetës. Sepse mendoj që ka një vizion të qartë, mendoj që ka, ashtu mendoj unë, edhe që ka një lider të duhun për ta utheqë edhe partin politike për venin, edhe sepse është një parti politike që ka dalë prej vlerave të luftës Kosovës. Unë jam rritë me frymën e ushtrisë qëmëtarë të Kosovës, jam rritë me frymën e luftës, edhe pse unë kom qenë fëmijë për vete, por në rrethin familjar kërë jam rritë ashtu, edhe Partia Demokratike e Kosovës u konë ajo që gjithmoni ka pasë ofër vetës vlerat e luftës, edhe kjo më ka bjenë që me hiatë më shumë. Si është pritur, hyrja juaj në kuvend në Rahovec, në fshat? Ka pasë opinionet ndryshme. Fa, kërë jam hyrë në kuvend, e në kuvend kërë këmë hyrë, si me ndohë që the kërë i him politikë, në kuvend është pritë mirë, fshat i krush e mua dhe më ka përkra kogja fuqishëm, për çka dhe jam falendërues, sepse unë edhe pse jetoj në Prishtinë që një kohë gjatë, prapë vjetën e ndi si të krushës, po shpresat i kanë të unë, sepse jam deputet edhe i vetëm i komunës Rahovecit në Prishtinë, në kuvend, shpresat i kanë që unë do të punoj sa më shumë që ata ta kenë jetën më të lirë. Edhe unë besoj edhe shpresoj shumë që do ta kem hapsinën për një gjatë tillë. Nuk do ta bëj këto vetëm për fushat elektorale, po sepse i shoh shokët e mi të vujt ose shokët e mi të hekeç, dhe kjo nuk normal që nuk më lejohet. Pa dyshim që një të marrësh një mandat deputeti pritet mirë dhe tipet për krahja, por momente kur keni zgjedhur që ti bashkojnë një subjekti politik, cilat kanë qenë reagimet duke filluar nga Krusha, pastaj edhe Rahovec. Partinë Demokratike të Kosovës unë jam bashku në 2012. Prej 2013 më ndeje u thejë që jam zëvend sekretari i Rinisë Demokratike, ka pas reagimet ndryshme, të dhëmë drejten, përshkak se unë shokështu si propagand të keqë ndaj Partisë Demokratike që ka ndohë që një kohë shumë gjallë, nuk e di pse,
Po, ka pas reagime që ashtë të ndryshme, normal, këmë pas shumë prej tyne që më kam bështetë, mësë kishin qenë ma shumë, ndërsa dhe unë së kisha qenë Partinë Demokratike, po ka pas reagime edhe banale, ka pas reagime dhe tila sa kërë më hymë partë në politikë edhe më antarësu në Partinë Demokratike të Kosovës, dy dite para ku marë hapa që të susë, se shamë su me deklaratat të tila. Këne që në dhe ma iri, normal. Po, normal. Cila do tjenë temat, të themi ashtu, ndaj të cilave do të ngritni zërin më shumë, duke marë parasysh që ju paka shumë dhe i dini se cilat janë dërtu dhe problemet me cilat balafashohet të qytetari i Kosovës. Tani, me qenë se jeni përfaquës i popullit, do të cilat janë pikat në cilat të zëri juaj do tjetë më i fuqishëm kurat. Preokupimi im kryesor është rinia. Ato e thash edhe maherët, këmë thona në fushat elektorale që kanë qenë, preokupimi jam kryesor është rinia, po nuk... Në asë një mënyrë nuk do e lanësh edhe kategori tjera të qytetarëve. Preokupim tjetër edhe ndoshta që lidhët edhe emocionalisht me mu edhe me familjen tem është çështja e të zhdukurve. Me këtë rast edhe kem pas një takim dje me kryeministin Haradinaj, që mendoj që është vonu. Kogja shumë kjo çështje dhe nuk ka më asë një logikë pëse duhet më vonu. Tani më veqë jam në komision të bujqësisë, në parlament, edhe unë vi prej anës Ravecit, vi prej anës që është shpallë kryeshteti i bujqësis. Po edhe kjo do tjetë njona prej temave që do të trajtoj. Po normal që do të kemë përkrojën time edhe gjitha kategori tjera si veteranë, si familjit dëshmorve dhe qytetarë tjerë. Sa i besoni funksionimit me qenë se tashmë dhe ju jeni pjesë edhe subjektit dhe koalicionit të tilë, po kësaj që vërje me këta emrat të ministrave që ka aktualisht? Ministrat janë një frymë e re, sidomos këta të Partisë Demokratike, po dhe ata të koalicionit, edhe kam shpresë që do të bëjë ndryshimin, ashtu edhe motoja Partisë Demokratike të ashtu është bëjë forca ndryshimit, edhe kam shpresë që përmes kësaj forcë ndryshimit, ministrat do të tregojnë vetën, do të tregojnë që ministrit nuk janë vetëm për korupcion ose vetëm për gjona tjera, apo janë edhe për një interes qytetarë. Me këtë fjali, paka shumë edhe po e jepni një që të mendojmë që ndështë ka pasur, dhe njerë zëra ka pasur, po propaganda ka pasur, po natërisht jo edhe me argumente. Edhe një herë për fund, do t'i kthejemi seancës e sot me të kuvendit, ku ka qenë do të thotë prezentimi ytë i parë në këtë kuvend. Mendoni që në një të ardhme, do të thotë, pos deputetit që sot e keni bërë, ti takoni edhe pjesës institucionëve që qeverisin, do të thotë ekzekutivit. Brenda këti 4 vjeqari, jo. Brenda këti 4 vjeqari, jo, edhe në rast të ndonjë një reformatimi. Nuk e mendoj, sepse qytetari Kosovës më ka votu me qenë parlament, me përkrojnë në parlament, dhe jo, nuk e mendoj. Do të thotë, në këtë 4 vjeqari, do t'jeni deputet dhe zë i qytetarëve që ju kanë votuar. Andin, ka qenë knasi që t'ju kemi sot në studio, ishte në fakt edhe hera e parë që ju ishit mysafir në një emision televiziv në Kosovë. Unë në gjas do t'kemi raste edhe të tjera që ne t'jemi bashkë dhe të flasim për qështet saktuara të cilat do t'juftojmë. Ishte në vërtet knasi. Kështet në fëmë diri shumë, knasi është dhe janë. Do të vazhdoj me disa informacionet të tjera në emision e sotëm. Fakt, nëse do të mund të gjej. Po, do të flasim për grupin parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, që pritin takim ekipin e fondit monetar ndërkombëtar, kryesuar nga Zhek Minjen. Gjatë takimit, shefi grupit parlamentar Abdulla Hoti informoj përfaqësuesit e misionit të FMN-s për zhvillimet ekonomike dhe politike në vend. Po, ashtu, tem e bisedimeve ka qenë edhe ribashkimi bugjetit, drafti i cilit ka rritur në fakt në kuvend, ndërsa shefi misionit për Kosovë e ka vlerësuar lartë për kushtimin e Hotit, zbashku me antarët e tjerë të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës për punën në përmirësimin e kushteve ekonomike në vend, si dhe për politikat konstruktive kërshi partnerve ndërkombëtar, si që është pra edhe fondi monetar ndërkombëtar.
Drejtori i të ashtu quajtrës zyrë sërbe për Kosovën, Marko Gjurić, ju ka bërë thirrje qytetarëve sërbë që të mbështesin kandidatët e listës sërbe në zgjedhjet lokale me 22 tetor, sipas tij në këtë mënyrë mes tjerash, ata do të votojnë kundër ndarjes së lidhjeve sërbe në Krahin me shtetin e Serbisë dhe kundër sfidimit të drejtave të popullit në Krahin për interesin e tyre kombëtar. E tani do të flasim për fushatën zgjedhore. Në Ferizaj, garës për zgjedhjet lokale të 22 tetorit i kanë hyrë pothuajse kandidatët e njëjtë që kanë qenë edhe në zgjedhjet e kaluara, e veç kandidatëve, dikush atje po thotë se edhe programat, në fakt këta i kanë të ngjashme nëse i krahasojnë me ato të zgjedhjeve të kaluara. Kështu ball për ball, po ndeshën sërish. Katër nga këta 5 ish kandidat për kryetar të Ferizajt, i kanë hyrë edhe garës e si vjetme të zgjedhjeve lokale. Por, krahas Agimaliu të PDK-s, Muharrem Sfarqës të LDK-s, Paton të Pallit të Vendosit dhe Xhavez Ariqit të AK-s, garës edhe një herë është futur edhe Bashkim Fazliu si kandidat i pavarur. Muharrem Sfarqa që u thoqi këtë komunë në këto 4 vitet e fundit, thotë se ishin qytetarët ata që kërkuan që ai të rikandidoj. E për fitoren nuk ka dilemë. Unë jam shumë i sigur që unë do të jem fitusin në këto zgjedhje, edhe për shkak të njohjes që kemi me kandidatët të tjerë, po edhe për shkak të monopolizimit të funksionit të kandidatit për kryetar nga dy oponentët e mi politik që vinë nga vetëvendosja dhe nga PDK-ja, që saherë ka pas zgjedhje ata kanë qenë kandidatët e vetëm. E Aliu që akuzohet nga Sfarqa e që para ti e kishte pushtetit në këtë komunë, këmgull se mandatin e dytë po e kërkan për hir të qytetarëve. Ferizajt janë shuar dhe shuan për mendim qytetar, më shumë se sa një mendim politik. Unë jam i gatshëm pikërisht të përfaqësoj këtë ide politike të qytetarëve dhe të dal edhe vet mbi partinë politike timen që i përfaqësoj dhe që më ka kandiduar. Por optimist është edhe Topalli i vetëvendosjes, derisa mbështetet në rritjen e kësaj partie në Ferizaj në zgjedhjet parlamentare. Ajo që ka ndryshuar në komunën e Ferizaj, po në gjithë Kosovën, është edhe dia e qytetarëve për kërku përgjegjësi nga ata që kandidojnë, për të vlerësuar punën që kanë bërë deri tash. Vlerësimi i qytetarëve të Ferizajit me 11 qershor është se ne kemi një kast përgjithshëm që ka ardhur momenti i ndryshimit. E për Shpend Mustafa nga Iniciativa për Progres, në garë nuk janë vetëm kandidatët e njëjtë. Për deri sa kandidatët e në të njëjtë, programet që ndrojnë pothuajset e njëjta, ju të rësirë pothuajset e njëjta, kjo rezultan që të jetë edhe një përsëritje e përafërt me zgjidhjet e vitit 2013. Në garën për kryetar të Ferizajt janë edhe Amire Gjepi i AKR-s, Besnik Berisha i Nismas dhe Qazem Ramani i Partisa Shkallinve për Integrim. Në Ferizaj votën e kërkoi edhe Partia Demokratike e Kosovës dhe kandidati i saj për kryetar të kësaj komune Agimaliu, ai u pa krahas edhe shefit të tij në parti Kadri Veselit. Kreu i PDK-s të martën shkoi në Ferizaj për t'i ofruar mbështetje kandidatit të partisë së tij që synon drejtimin e kësaj komune në 4 vjetë të ardhshme. Gjatë vizitës që Kadri Veseli i bëri kompanisë këpucëve New Gerit me Agim Aliun, vetës si ngarkoj edhe një detyrë. Por shumë impresionuar u po dhe i si kësaj kompanije Gjevat Gashi. Ky i pati vetëm fjalë të mira për mysaferet. Më shumë fjalë këtu pati kandidati për kryetar të Ferizajt, Agim Aliu. Ky shfrytëzoi rastin që pas premtimeve të shpalos edhe planin ekonomik që ka në rast se merr besimin e Ferizajasve me 22 tetor. Kemi parapar 6 pika programore, por 2 pikat programore të cilat janë të veçanta dhe të cilat do i theksoj këtu janë subvencionimi i bizneseve me mjete monetare. Sigurisht edhe biznesi ku jemi këtu ka nevojë dhe ne do e mbështesim pikërisht bizneset e tilla. Pretendenti për kryetar këtu premtoi edhe ulje prej 10% të taksave komunale për të gjitha bizneset e këtij qyteti. Ndërkaq Kadri Veseli deklaroi se nëse Ferizajasit e votojnë Agim Aliun, ky qytet do të psoj transformim. Ferizaj do të psoj ndryshime shumë të mëdha, veçanërisht Agim Aliu si kryetar do të jetë pranë ndërmarrësve. Prej kësaj kompanie, Kadri Veseli e Agim Aliu morën rrugë drejt qendrës së qytetit. Në mesditë ata përshëndetën dorë me dorë kalimtarët e rastit.
Pos qendrës së qytetit, këta vizituan edhe disa biznese që aktivitetin e tyre ushtrojnë në Ferizaj. Nga Ferizaj do të shkojmë në Prizren për të flasim për një çështje krejt tjetër. Atje gjykata themelore ka bërë ditur se ka dënuar me 11 vjet burgim të dyshuarin me iniciale SL, me dyshimin se ka vrarë vllain e tij në vitin 2015. Kurse i dyshuari HL është liruar nga akuza për vrasje, por është dënuar me 2 vjet burgim për armë mbajtje pa leje. Të parin nga fshati Krajk, komuna e Prizrenit, gjykata e ka shpallur fajtor për shkak se ka kryer veprat penale vrasje rënd dhe me dashje. Ndërsa të akuzuarin e dytë, po nga Prizreni, gjykata e ka liruar nga akuza e parë për veprën penale të vrasjes së rënd, pasi i njëjti ka vepruar në mbrojtje të nevojshme. Ky i fundit për veprën penale armë mbajtje pa leje dënohet me burgim në kozgjatje prej 2 viteve. E për punën e gjykatave është folur edhe nga Lëvizja Fol. Në fakt, në një raport të tyre është vlerësuar me nota pozitive 6 mujori i parë i këtij viti në këtë sektor. Gjykatat vendore kanë zgjidhur më shumë lënd kundër korrupsionit se sa që kanë pranuar. Kështu u tha në publikimin e raportit statistikor performanca e gjykatave në luftën kundër korrupsionit për periudhën janar-qershor. Janë pranuar 70 lënd në fushën e korrupsionit dhe si se sheni janë zgjidhur gjatë saj periudhë 84, duke të regu në një përkushtim letremi pozitiv të gjykatave në këtë periudhë, pasi që kanë zgjidhë 14 lënd më shumë se sa kanë pranu në punë. Zulfa i tha se nëse kjo zgjidhje lëndëve përkthehet në përqindje, i bie se gjykatat kanë zgjidhur 120% të lëndëve. Por përsëri gjykatat kanë të grumbulluara shumë lëndë dhe për trajtimin e tyre duhet angazhim 200%. Me normën për 120% duhet 375 ditë për me u kry një lëndë, që është paka shumë një vjetë, me u trajtu, ndërkatë që me performancën që kanë tregu për prilë që shorë, duhet më shumë ditë për trajtimin e lëndë, më shumë se sa një vit. Në këtë raport u publikua edhe numri i personave që kanë dalë para gjykatave dhe atyre të dënuar për rast të korrupsioni. Tash janë 944 persona, prej tyre të dënuar me burg janë 8, me gjop 16. Do të vazhdojmë me disa informacionet të tjera. Dje ka qenë dita kur të ka filluar zyrtarisht viti i ri i akademik në universitetet tona. Në fakt, po në këtë ditë, dikush edhe e përfundoi atë. Kronika më shumë në një me detajet rreth kësaj ngjarje. Amfiteatri i Fakultetit Filologjik është mbushur me studentë sikur asnjëherë më parë. Këta në fakt janë studentë të vitit të parë të këtij fakulteti e nuk duan ta lëshojnë organizimin që u bë për ta. Ju jeni këtu të gjitha departamentet. Mirë se keni ardhur në Fakultetin e Filologjisë. Studentët të rinj që mbetën edhe jashtë amfiteatrit me interes dëgjuan atë që ju than nga drejtuesit e Universitetit të Prishtinës në ditën e parë të vitit akademik. Kjo zgjedhje juaj sot kërkon që pra është bërë me qëllim që dikur pas 3-4 vjetësh mund tjetoni nga filologjia. E me që është fillimi, dekanja e Fakultetit Filologjik, Lindita Rugova, njoftoi studentët me stafin akademike të administratës. Magjistër Flutura Demaku Zariqi, e cila punon shumë dhe kujdese që të mos ketë të lashe gjatë lëshimit të dokumentacionit. Njëjtë thuaj se u pritën edhe studentët të rinjë të Fakultetit të Shkencave Natyrore. Bile këtyre kreu i Universitetit të Prishtinës u bëri disa kërkesa. Tjeni sa ma kreativ, sa ma inovativ, sa ma kritik. Studentët së paku po shpresojnë që pasi të përfundojnë studimet të gjenë një vend pune. Kisha labat, ma mirë shpresojmë që me hopsa ma shumë vendet pune, që me patë diçka sigurune, jo vëqë mi kry me thonë hajtë. Përderisa studentët e vitit të parë patën ligjërata solemne, ata të viteve tjera në Fakultetin Ekonomik nisën mësimin. Në vitin e tretë, ne kemi filluar me lëndën Bankat dhe Afarizmi Bankare, kemi prezentuar silabusin e lëndës. E dikush pikërisht në këtë ditë përfundoi studimet. Rime dhe suksese
Gjeneta Ismaili, që në ditën e fillimit të vitit të ri akademik mbrojti temën e diplomës, tha se rruga deri këtu nuk ishte e lehtë. Kogja është mundemshme në Universitet Prishtinës me kry fakultetin. Ndryshe, Universiteti i Prishtinës në këtë vit akademik ka pranuar 7.124 student të rinj. Do të shkojmë në Kataloni, në fakt flasim për atje ku klubi i futbolit Barcelona i është bashkuar popullit në grevën e gjerë të vendit që po kërkon shpalljen e pavarësisë nga Spanja. Për shkak dhunës që ushtrua ditëve të fundit, derisa po mbahej referendumi për shkëputje, klubi i qytetit u bashkua grevës së popullit dhe do të jetë i mbyllur. Në grevë, pos ekipit kryesor, do të jenë edhe të gjitha grup moshat e klubit Barcelona. Për më shumë informacione, vizitoni portalin klankosova.tv. Ne këtu kemi arritur në fund të edicionit të sotëm të Info Lokale. Do të takojmë sërish nesër në terminin e njëjtë në orën 17:30. Vazhdoni të qëndroni me Klan Kosova. Mirëmbrëmje.